Mirëshëndetje të gjithëve, shpresoj se t'jeni kaluar mirë. Dhe si jeni me shëndet miqtë mi? Sot do të flasim për një temë shumë të bukur dhe shumë të rëndësishme që ka të bëjë për mjekësinë. Kam të ftuar një studentë të mjekësisë së përgjithshme. Ajo është një vajzë shkathët që mëson shumë dhe ju prezantoj me Flavia Velçani. Flavia, përshëndetje. Sot kam dëshirë që të na thuash eksperiencën tënde deri tani në fushën e mjekësisë. Përshëndetje Somi, edhe shpresoj që të jesh mirë. Edhe un jam shumë mirë, faleminderit. Si po ja kalon? Si po të duket shkolla tani? Tani çdo gjë mirë, sepse ishte viti i parë le të themi ajo sprova fillestare që duhet të mësohesh pak me ngarkesën e mësimeve, me dinamikën e shkollës, po tani viti i dytë mund të them që është shumë më i qetë edhe vërtet shumë interesant. Pra ti je në vitin e dytë në mjekësi. Po. Në një vështërsi që po has deri tani, pra ka diçka që ndoshta po e ke vështirë këto kohë? Dua të them që gjëja kryesore, problemi kryesor që ka çdo student mjekësie, është pak vendosja e balancës ndërmjet kohës së studimit edhe kohës lirë. Sepse vërtet, siç dihet, mjekësia ka shumë ngarkesë teorike dhe kjo ndonjëherë të penalizon që ti shijosh pak ato pushimet. Ditët më të bukura të jetës, pushimet. Pushime një herë nuk besoj se keni ju me gjithë këtë përgjegjësi. Jo, pushimet bëjmë ne, pushimet i bëjmë vetë. Por që patjetër duke menduar atë, si të them, qëllimin final, çdo gjë ja vlen. Dhe po mundohem që të vendos një, siç thash, balancë ndërmjet kohës që studioj dhe kohës që pushoj, dhe kjo mbetet ajo problematika kryesore. Pastaj dihet që pjesa e ngarkesës tani të gjithë jemi mësuar me faktin që duhet të lexojmë dhe të studiojmë. Është një rutinë e ditës, sigurisht. Po, është një rutinë e ditës, edhe ndonjëherë nëse nuk arrin atë kuotën 4 ose 5 orë me të mësuar, thua jo, kjo është gabim, kam pushuar tepër. Por që po, patjetër, por që çdo gjë okay deri tani besoj edhe mund të them që nuk jam duke hasur në një vështirësi që më pengon të vazhdoj me atë ritme që kam menduar unë të vazhdoj. Çfarë do shtyu Flavia në fushën e mjekësisë? Ishte një synim apo diçka tjetër? Unë do të rregoj me sinqert në fakt, edhe ndryshe nga shumica e atyre që thonë kam patur ëndër që në fëmijëri që të bëhem mjeke, historia ime siç të thash ka nisur vitin e tretë të gjimnazit. Kur u ndan lëndët shoqërore dhe lëndët shkencore. Tani unë dija që prira ime ishte kryesisht e lëndës shkencore, se lëndët shoqërore nuk më kanë pëlqyer ndonjëherë, më dukeshin shumë abstrakte, gjëra që unë nuk duhet vendosja ato të praktikë. Dhe kam gjetur në gjimnaz biologjinë, kiminë dhe fizikën. Dhe aty e kuptova që doja të bëja diçka që kishte lidhje me shëndetësinë në përgjithësi, nuk e kisha veçuar pikërisht mjekësinë. Pastaj me marrjen e rezultateve tek provimet e maturës, duke qenë se ishin shanset shumë të larta në fakt që ta kapja si denj, mendova që më përshtatej. Domethënë, kam ardhur për ta provuar, nëse unë do mundesha që ta bëja siç apo jo. Pa shiko, domethënë fillimi ka qenë një provë. Pra, ke dashur të provosh veten në një gjë të re, diçka që ti as nuk e ke menduar që në fëmijëri madje. Jo, fare. Pra ty të erdhi, domethënë natyrshëm në një moshë ku ti ke qenë duke u bërë e rritur, pra 18 vjeçë, 17 vjeçë, diçka e tillë. Pra të ka ardhur një moshë madhore, diçka interesante si gjë. Nuk është diçka që domethënë unë kam patur pasion ose e kam patur ëndër që në fëmijëri. Thjesht unë kam qef sfida. Po, duke qenë se mjekësia është deg, do thosha goxha sfiduese, duke qenë se ka pjesën e ngarkesë, por ama në fund të ditës është një deg vërtet shumë e bukur. Shiko, përveç se ka ngarkesë, ka edhe përgjegjësi, pse ke në dorë jetën e një njeriu. Po, e vërtet. Por që mjekësia është sfidë, po është një sfidë shumë e bukur. E do thosha që do përdora të shprehen klishe, domethënë që është një maraton, nuk është një sprint. Edhe duhet të jesh shumë, domethënë shumë konsistent. Duhet të jesh gjatë gjithë kohës i përgatitur, në mënyrë që ngarkesa mos të mblidhet në fund, por është në fund të ditës, mund të them me plot gojen që është një eksperiencë që do ta kisha përsëritur prapë pavarësisht gjithë vështirësive që sepse është shumë interesante. Domethënë ti nuk mund të dish se çfarë ndodh jashtë teje kur ti nuk di se çfarë ndodh brenda teje. Dhe në momentin që ti mëson se si funksionojnë gjërat e ti, vërtet ke një mënyrë tjetër se si e shikon botën, një mënyrë tjetër se si e shikon jetën. Edhe duke u marr vazhdimisht me atë kufiri ndërmjet jetës edhe vdekjes, më besoj që i vlerëson më shumë gjërat, e vlerëson më shumë jetën. Edhe i do edhe më shumë njerëzit dhe në fund ditës edhe veten tënde. E shikon botën me një tjetër aspekt ndoshta, me një tjetër këndvështrim. Po, edhe vërtet fillon ti duash të tjerët, bëhesh pak më tepër empatik, kërkon të dish çfarë probleme shëndetësore kanë, si mund t'i ndihmosh. Dhe prandaj domethënë vërtet
është një profesion që duhet t'jesh edhe pak social në fakt. Nuk sigurisht, është ata njerëz shumë shumë introvert, që ke kontakt përditshëm me njerëzit nga të gjitha llojet, nga të gjitha trebat, sidomos në Tiranë, domethënë që mbaj përgjegjësi për rastat në të gjithë Shqipërinë, por që është vërtet diçka shumë shumë e bukur, do thosha, edhe jo se është deka që vazhdoi unë, por që është vërtet shumë e bukur dhe shumë interesante. Jemi me fat që të kemi Flavia. Ke menduar ndonjëherë të tërhiqesh nga kaq shumë përgjegjësi që ka ky profesion? Kjo është një pyetje shumë e bukur. Domethënë, shiko, bën pak lidhje dhe matë që them më përpara, por kjo domethënë kërkon një përgjigje vërtet konkrete që ta dim publiku nga ana jote si karakter. Un kam diçka në karakter, që kur marr përsipër ta bëj një gjë, nëse un them po, do ta çoj patjetër deri në fund. Domethënë, nuk më intereson shumë se çfarë ndodh gjatë procesit. Mua më intereson që gjëja që un nis të shkoj deri në fund ashtu siç duhet. Dhe në fakt mjekësia më ka për të ndryshuar pak, sepse sidomos, domethënë 3-4 muajt e parë ka qenë shumë ngarkesë dhe mendoj që nuk ka qenë vetëm mjekësia, shkolla e mjekësisë ai faktori që më ka shtyr një herë të vetme që ta bëj si gjë, por ishte edhe pjesa e largimit nga familja. Unë nuk isha jetuar ndonjëherë larg tyre. Kam qenë shumë e lidhur. Pasi pasu një sfidë të dytë, pra ti përveç se sfidove veten në një profesion që është goxha i vështirë, por ti sfidove veten dhe larg familjes, gjë e cila shumë fëmijë shqiptar, po flasim sigurisht për Shqipërinë, nuk është simi mësuar, domethënë që të largohemi nga familja. Kjo është domethënë gjëja më kryesore që për shembull nëse ja shteti të largohen që 18 vjeç nuk e kanë problem, është thjesht një stil i tyre jetesës. Për ne ka madje edhe njerëz që ndahen nga prindërit edhe në moshën 25 vjeç ose edhe 30. Kemi pak gjë të madhe largimin nga familja. Është një sfidë. Po, sidomos unë që mbahesha për këdhelura në shtëpi, edhe kisha shumë problem, domethënë që të filloja, duhet i bëja gjitha gjërat vetë. Do më thash të gatuash, të vendosësh lavatriçen, Flavia. Gatimi është pasioni im, do më thënë, dijen aftësit e mija në gatim, një tmerr. Dhe prandaj, do më thënë, ka qenë vërtet shumë e vështirë që si fillim unë të mësohesha me rutinën e re, që do më duhej të jetoja vetëm, dhe aq më tepër pjesa e ngarkesës së shkollës, do më thënë, që ishte një bum, erdhen shumë gjëra papritur kështu, bashkë edhe thjesht unë nuk e përballoja dot më idenshëm, do më duhet jetoja vetëm. Dhe ato 2-3 muajt e parë kanë qenë shumë të vështirë. Dhe këtu kam menduar ndonjëherë kështu në përmend që ta lë mjekësinë, po vërtet është ai qëllimi final. Siç kam thënë që duke menduar që çfarë do ndodhi pasi unë ta kem mbaruar shkollën, që unë do jem duke bërë atë që dua, duke ndihmuar njerëzit ashtu siç unë kisha menduar dhe ashtu siç unë kisha ëndëruar. Pra ti ke lënë çdo gjë pas për mirë, pra të ecësh përpara në shumë aspekte dhe të ndihmosh jetë njerëzish. Sigurisht ka qenë një gjë shumë e vështirë, por në fakt është një gjë e mirë që ti ke sfiduar vetë edhe të jetosh e pavarur. Është një gjë që çdo i ri duhet ta bëjë në fakt. Pikërisht. E do thosha që këto 2 vite më shumë kanë rritur. Më kupton, do me thënë, e kam kuptuar që mund ta përballoj jetesën vetëm. Dhe kështu që, mbase nga kjo pjesë që kam qenë edhe më e qetë, mendërisht, kam filluar që ta përballoj pak më mirë, do me thënë, edhe nga ngarkesën e shkollës, sepse tani çdo gjë është bërë vërtet rutinë, ndërsa viti i parë ka qenë i vështirë, thjesht për pjesën që duhet të mësoheshe me këto ide. Ndërsa tani çdo gjë është okay dhe thjesht ecën përpara me ngarkesën që ti e di që e ke. Më kuptoj. Si nisni mëngjesin ju? Se më ke thënë që nisni një çik rëndshëm. Ne mëngjesin. Ke thënë nisni kështu rëndshëm me gjak, me organe njerëzish. Do më thënë, qofse unë si Soniku bëj një vrap në Green Hills, Flavia e nis mëngjesin rëndshëm fare, me gjëra horrori. E vërtet, ne na bëjnë trajnime speciale, do me thënë që në fakt për tesha kas, ka njerëz që e kanë në shumë pasion mjekësin, por që nuk shikojnë do të gjakë, ose nuk shikojnë do të njerëz të vrarë. E zë gjakë. Në fakt, po të kisha ishën unë me këtë problem, nuk do e kisha ndërmarë fare si nisëm që të filloja mjekësin, sepse fundja do e dija që do kisha të bëja çdo ditë me këtë gjë që unë e kam problem. Edhe janë njerëz vërtet që disa, siç the, i zë gjakut, të tjerë kanë fobi, domethënë as nuk e çojnë dot në përmend që ta shohin. Në fakt është gjë shumë kryesore që mos të kesh frikë nga gjaku apo organet e njerëzve. Patjetër, patjetër. Dhe ka qenë një lëndë fakt që kemi bërë vitin e parë, që ajë etik mjekësore, dhe përveç se pjesës teorike kishte edhe një pjesë aplikuar me raste klinike. Dhe ndërkohë që kemi qenë duke bërë leksionin, profesori tha që tani ka ardhur momenti që të shikojmë që kush është i fortë këtu në sallë dhe kush jo, edhe thjesht ka hapur, domethënë komplet papritur slajde të mëdha me njerëz që ishin të vdekur, njerëz të plagosur,
Edhe ishte në fakt edhe për qeshur edhe për qar, po ishte një moment shumë interesant që shikoje gjysmat e kokave që kanë. O zot, çfarë horror. Më shumë trembesi nga situata sesa nga ato që po shikoje. Pastaj edhe këtë pjesën e gjakut, po e po, domethënë, madje një profesor përpara se ta niste leksionin, domethënë vinte 5 minuta më herët, edhe na tregonte këto që të na përgatiste mendërisht për çfarë. Tëm ke pas treguar ti mua, që e nis rëndshëm profesor duke ju dërguar foto nga më të ndryshme në WhatsApp, te grupi i WhatsAppit. Po, edhe në WhatsApp na gatiste edhe me këto foto thoshte po ju pres. Edhe ne gjithë e merrnim si kërcënim këtë, po që ishin njerëz domethënë të shikoja atë në 8 të mëngjesit për një njerëz si unë që nuk ha mëngjes, ishte të merë domethënë sepse i kishte njerëz me fraktura, pa sy, pa hund, pa vesh. Po që okay, kjo është mjekësia. Sigurisht domethënë ty juve ju sfidojnë domethënë që në këtë moshë, pra që në fillimet tuaja të para, që ju mbas 6 vitesh apo edhe më shumë, që nuk dua t'i përmend këto vitet që ju duken goxha, është normale. Ju domethënë t'jeni të përgatitur për çfarë do lloj gjëje, çfarë do lloj gjëje që mund të ndodh, një kaos, diçka. Përveç se të përgatitur nga ana profesionale, nga ana shkencore, duhet jemi pikë së pari të përgatitur nga ana psikologjike. Sepse sidomos mjekët e urgjencës kanë një presion shumë të madh, çdo gjë rrjedh shumë shpejt dhe ai nuk ka kohë që mua më zuri gjaku, pastaj të vitë pacienti, duhet jetë shumë i përgatitur nga ana psikologjike. Dhe këtë e bëjnë domethënë që vitin e parë në mënyrë të tillë që të lënë dhe ty të kuptosh. Nëse ti e shikon që nuk e përballon dot, më mirë hiq dorë, nis diçka tjetër sa të them në thonjza nuk ja akoma vonë. Pastaj nëse ti e sheh që mund ta përballosh këtë si gjë, atëherë patjetër do jesh edhe një mjek shumë i aftë. Madje për këtë ne kemi orare të veçanta që shkojmë edhe në morgë dhe bënim vitin e parë, domethënë që shikonin prap në mëngjes viktima kufoma. Po që grupi im ka qenë me fat se ka shkuar vetëm një herë. Nga ishte një vajzë kaqar, edhe ka thënë nuk mundem dot më të shikoj kështu edhe na frizon që atë. Tani u bë një protest para ca muajsh me studentët e mjekësisë, ku njerëzit fatkeqësisht nuk ju mirë kuptuan. Mund t'ja tregosh të gjithë audiencës domethënë që të reflektohen pak se të nxorrën vrerë nga goja në vend që të mendonin për një të ardhmë më të mirë. Po, shumë e vërtetë dhe më vjen mirë që e hapë. Domethënë, ti e din që Soniku ka qenë një ndër të parët që ju ka mbështetur. Jo, e vërtet Sonik, po fatkeqësisht jo të gjithë shqiptarët kishin. Prandaj ta bëra si pyetje, kështu që trego domethënë disa pika kryesore pse u bë si protest. Pra reflektoni publikun, unë e di. Unë dua që publiku ta marrë pak mirë vesh dhe klasë vërtetën të reflektohen pak nga fjalët e tua. Atëherë, në qershorin e vitit të kaluar, në parlament kalon një projekt ligj me pretekstin e një emergjence mjekësore, ku numri mjekëve për banor në Shqipëri rezultonte një ndër më të ultit në Europë. Pra raporti sa mjek ka për një numër të caktuar banorësh. Dhe në kuadër të këti argumenti, deputetët shohin të arsyeshme që të vendosin një detyrim, pa tjetër që ishte antikushtetuse dhe gjykata kushtetuse e tha vendimin e saj, por si pas këti projekt ligji, supozoje që çdo mjek që baronte ciklin e masterit integruar të studimit, 6 vjeçar, dhe me thë mjekësine përgjithshme, kishte detyrim që të punonte 3 vite në teritorin shqiptar, atje ku shteti kishte nevojë. Në asnjë moment asnjë nga studentët nuk ka qenë kundra punës në Shqipëri. Ishte Shqipëria ajo që na formoi dhe ne edhe nga ana morale kemi një farë detyrimi për të shërbyer popullit ton se në fund të ditës populli i Shqipërisë janë familjarët tan, nuk janë të tjerë. Thjesht ishte pjesa e detyrimit, forma se si u paraqit. Dhe shumica e shqiptarëve pikërisht u kapën pas pretekstit që studentët e mjekësisë që janë formuar këtu dëshirojnë që kontributin e tyre ta japin jashtë shtetit, kryesisht në Gjermani që ka marrë një numër shumë të lartë mjekësh shqiptar. Në fakt është antikushtetuese që në vitin 2024 ku Shqipëria ka kaq vite demokraci, net na paraqitet një kontratë e tillë sepse duhet të nënshkruanim, kur secili nga studentët që ishte aktualisht në fakultetin e mjekësisë kishte nënshkruar një kontratë me fakultetin. Dhe ne kemi përdorur shpesh frazën të ndryshosh rregullat në mes të lojës, në mënyrë që të bëj pak më e kuptueshme edhe për publikun, që nuk ishte e drejtë që në mes të studimit, të ciklit të studimit ty të vinte një rregull i ri që normal asnjë nuk e kishte pritur dhe nuk kishte. Në fakt nuk duhet ndodh si gjë. Dhe shumica në fakt thoshte që ju jeni hajdut, që nuk doni të shërbeni popullit dhe keni, domethënë bëni atë diskriminimin ndërmjet fshatit edhe qytetit, sepse normal që kërkesa më e lartë është në zonat e thella malore. Problemi kryesor ishte pjesa e meritokracisë, sepse supozohej që me një sistem të drejtë ai student që ishte më i përgatitur, që kishte dhe
mundon më shumë të punojnë në Tiranë, në qendrën spitalore universitare. Ndërsa ato që nuk kishin rezultate shumë të mira të punonin në zonat më të thella malore. U hodh një hipotezë tillë, që prapë në fund ditës bën një farë diskriminimi dhe nuk është nga ana etike, nuk është e pranueshme. Kështu që ne kërkuam që shteti të plotësoj paraprakisht disa kushte, pra që qendrat spitalore të jenë me kushte të njëjta edhe në Tiranë edhe në Rrethe. Në Rrethe spitalet kanë kushte skandaloze. Nëpër Rrethe, me sa kanë vënë re, janë lënë pas dore. Ama edhe sot në 2024 që jemi tani aktualisht, nuk është se do ketë ndryshuar ndonjë gjë të madhe. Me shumë gjasa do jetë ende kjo gjë, por që shteti duhet të reflektojë pak. Ne kemi kërkuar që paraprakisht të bëhet një ristrukturim i sistemit arsimor, sepse patjetër që edhe vet universiteti ka ato problemet e veta, ka ato ngërçet e veta në mënyrën se si funksionon. Ka individ që kanë dëshirë ta vazhdojnë karrierën, të bëjnë jetë akademike. Dhe fatkeqësisht vendi ynë nuk i ka këto kushte. Dhe kjo ishte vërtet të privoje dikë që kishte ëndër të bëj dikushit, të bëj një profesor doktor i nderuar, sepse vërtet Shqipëria nuk t'i ofron këto gjëra. Dhe kështu që ne propozuam minimalisht na jepej mundësia që të mbaronim formimin ton dhe pastaj të shlyenim në thonjza detyrimin që ne kishim për të shërbyer në Shqipëri. Edhe kjo kërkesë u hodh poshtë. Prandaj vërtet ishte një frenimi çdo ëndre që mund kishte një student për të patur një jetë akademike, dhe kështu që nuk bënte asnjë sens. Pastaj problemi më i madh ishte që ne nuk u mbështetëm, sepse kërkesat që ne hodhëm do të përfitonim edhe ne si student dhe si mjek të ardhshëm, po edhe populli si pacient potencial, po them, sepse ne kërkuam edhe ristrukturimin e mënyrës se si funksionon sistemi shëndetësor, përmirësimin e kushteve spitalore, sepse siç e përmenda, është turp që në 2024-ën spitalet kanë kushte të tilla minimale, unë do thosha si në Afrikë. Dhe përgjigjja që kemi marrë ka qenë që kjo strategji është kopjuar nga shtete siç ishin Nigeria, Tajvani, nuk janë të avancuara. Nuk mund të krahasojmë nivelin e zhvillimit të Shqipërisë. Dhe ne supozojmë të hyjmë bashkimin evropian, duhet të shikojmë kushtet që kanë vendet evropiane, duhet të shikojmë mënyrën se si funksionon sistemi arsimor. Sepse vendi jonë është fqinë në vendet evropiane, që nuk bën sens, domethënë që të marrësh shembuj nga vendet të tjera që janë goxha larg nga ne, është tjetër kontinent më saktë. Ne nuk synojmë Tajlandën, ne nuk synojmë Indinë, ne synojmë Evropën. Dhe nëse synojmë Evropën, duhet të kemi ca standarde evropiane. Të kalojmë tani nga kjo, që ishte një temë goxha serioze për të gjithë ne, do kaloj në një tjetër pyetje të fundit, Flavia, për ty. Nëse nuk do doje të filloje fushën e mjekësisë, për çfarë do ta filloje tjetër? Sonik, ti e di përgjigjen. Në fakt, un kam patur një ëndër kështu në sirtar. Dhe ka qenë gazetaria, që nuk sigurisht, por nga mënyra si flet ama, e ke. E ke si gjë. Faleminderit. Un gjithmonë kam dashur të bëhesha gazetare. Domethënë kam patur shumë dëshirë të isha një speaker e lajmesh, edhe më pëlqente kur shikoja në ndonjë kanal televiziv diku që jepte lajme, thosha kështu do bëhem dhe un. Por që këtë gjë ndoshta po të ke më nerva dhe durim mund ta ndjek. Mjekësisë, po mbas 10 vitesh, po sigurisht. Po, faleminderit shumë që më kujtove, faleminderit. Un do doja shumë që të bëhesha gazetare. Gjithsesi, me këtë ritme nuk besoj që kam për ta vazhduar si gjë. Do më kishte pëlqyer shumë vërtet. Në një dimension nëse do të jepi një lloj pozicioni tillë pune, do e pranoje? Edhe nëse nuk e ke kryer një shkollë për gazetari? Në fakt jo. Nuk do ta merja përsipër si gjë, sepse e di që pa një formim profesional të duhur, jo, sepse do të ishte e padrejtë për ato që e kanë një formim të tillë, edhe të vija unë kështu. Në fakt e ka të nevojshme, sigurisht e ka të nevojshme. Sigurisht. Thjesht e mora kështu si një lloj shembulli, nëse vërtet shpirti do thoshte po në një farë mënyrë. Shiko, e ke ende si pasion. Pra e ke ende si pasion që thua, pa e marr si shembull, pra. Nëse do të jepi një vend i tillë pune, do thoje po, pa hezituar. Po, patjetër. Shiko, nga mënyra si flet, do të thonë do ishe gazetare e përkryer. Por ama, ne të duam doktoresh. Faleminderit. Edhe unë doktoresh e dua veten, kështu që. Flavia ishte kënaqësi që biseduam bashkë. Na mungonte edhe një kafe dhe do e shijonim fiks në dy. Të bisedë mrekullueshme. Po unë dua ta pyes pak Flavien, për çfarë ndjen më shumë nostalgjiti, nga fëmijëria ose edhe nga adoleshenca? Okej. Do thosha për kohën kur kam qenë e lumtur dhe pa përgjegjësimi vete. Pra atë kohën që mbaroja shkollën, luaja me shoqe dhe pastaj vija në shtëpi dhe i gjeja të gjitha gjërat. Po për shalqit kam marrur malli, ke nostalgji? Aspak. Po pse? Fare. Unë, shikoj, në Green Hills nuk kam parë që mbjellin shalqi, por unë si sonimu do shkoj në lushnje dhe do ha pak shalqi. Nuk e di pse më intrigojnë ato shalqit e lushnjes që janë promovuar shumë. Janë promovuar shumë, po unë si lushnjare jo deri nuk. Wow, çfarë turpi.
Edhe një herë Flavia, shumë faleminderit që ishe në intervistën time në podcastin e tematikat e Sonic. Unë të uroj suksese të mëtejshme në fushën e mjekësisë dhe të përqafoj nga larg Soniku. Tani ne do t'ju kujtojmë shumë gjëra nostalgjike të vjetra që ju të gjithë do ndini një nostalgji të papar. Le të kalojmë në tematikën tjetër, nostalgjia. Do t'ju kthejmë 8 ose rreth 9 vite pas. Ju kujtohen fidget spinner? Sidomos kur kapi periudha e verës me trendin fidget spinner, ishte një moment i paharrueshëm në femërinë tonë ose në adoleshencën tonë. Ajo zhurma që jepte fidget spinneri, duke si ventilator, ose stilet që bënim ne, që rrotullonim nga njëri gisht tek tjetri. Çfarë lloj fidget spinneri keni pasur? Në çfarë formash? Komentoni më poshtë. A keni nostalgji për lojrat e mini klipit? Loja me Foot Ninja, ku kishte vazhdimin pas story mode. Loja Z, që duhet të kaloje dragonit dhe dinosaurët. Loja Workplace, që gjasonte paka shumë me lojen tradicionale, loja mos u nxe. Ose Monkey Lander, që ishte një majmun në hapësirë që mbi dhe banane dhe fruta. Ka shumë lojrat e tjera, por që janë guxha. Kjo është për ata që janë nga mosha 20 vjeç e sipër, sepse e kanë kapur këtë periudhë. Në Windows XP, keni vizatuar ndonjëherë me programin Paint? Ku ndonjëherë pikturoni fotot tona, se ishim të vegjël? Çfarë pikturash keni bërë tek Paint? Unë për vete vizatoja dete, plazhe dhe zoq. Nostalgji e paharrueshme. Na shkruani në komente se cila ju ktheu pas në kohë. Fidget spinner, lojrat e miniklipit, apo Painti në Windows XP. Shihemi herën tjetër. Për të gjithë ju që patet nostalgji, besoj se mund të keni qarë. Lërë se bërë dramatikët tani, që t'u jap energji pozitive, do të luaj siglën e hapjes nga seriali vizatimor Sonic Mania! Kthehemi sërish në tematikat e Sonic. Ketri i friksuar do të na tregoj se si të kemi buzëqeshjen më perfekte dhe në fakt duhet ta mësoj edhe unë se kam buzëqeshje të tmerrshme. Koha për një tjetër episod të Ketri ton të dashur dhe të kujdesshëm. Kujdes, Ketri i friksuar e sugjeron që të gjithë të lini një takim me dentistin përpara se të shikoni këtë video. Si të kemi buzëqeshjen më perfekte. Lani i dhëmbët 39 herë në ditë. Pastrojni një herë e mirë. Dhe nuhasni erën e gojës. Tani mund t'i tregosh botës në buzëqeshjen tënde vezulluese. Ma ndihni në serinë e ardhshme të Ketrit të friksuar. Kemi disa kuriozitete shumë të lezetshme për gazelat. Ndiqeni. Je gati, Rob? Gati. Ç'kemi? Un jam Ranger Rob dhe un jam Stabber. Mirë se erdhët në shfaqjen e madhe të Ranger Rob dhe në diturinë e natyrës. Hej, hej, çfarë do të mësojmë kësaj rradhe rreth parkut të madh, Rob? Sot ne do të mësojmë për gazelat.
Fillo, Stubber! Gazelat jetojnë në shkretëtirën e parku të madhë, kurse në botën reale ato jetojnë në savana dhe në shkretëtirën Afrikës dhe të Azis. Gazelat janë si tip antilopash dhe janë të ngjashme me dhitë, lopët dhe delet. Gazelat janë 10 kafshët më të shpejta të tokës. Ata bëjnë një kërcim special kur ato vrapojnë. Ata kërcejnë në ajër me 4 këmbët e tyre. Gazelat pëlqejnë që të jenë bashkë. Një grup me gazela quhet tuf, që i ndihmon ata të kursejnë energji për ushqim në vendet e nxehta. Gazelat kanë një stomak të dytë që do të thotë ato nuk kanë nevojë të hanë shumë shpesh. Wow! Unë të dëshiroj që të isha një gazel që të kishte një stomak të dytë dhe unë do të haja 2 herë më shumë. Faleminderit që shikuat shfaqjen e diturisë së natyrës së Robit dhe Stubberit. Dhe mos harroni, mund të na ndiqni herën tjetër për më shumë njohuri rreth kafshëve. Paçim, paçim. Me kaq që mbyllim dhe për sot me episodin e tematikat e Sonic. Ju falenderoj që na ndoqët deri në fund, mos harroni të bëni like, subscribe dhe share punën sonë dhe bashk do të shihemi të dielën tjetër. Paçim, paçim.